Për një këndvështrim paksa ndryshe në ditën e Evropës, ne kemi në linjë ish ambasadorin tonë në Britani, zotin Mal Berisha, i cili ka një qasje më poetike për sa i përket kësaj dite, edhe pse kanë kaluar shumë kohë që nga viti 45 dhe pikërisht sot në këto momente të vështira për Evropën, duket se ka më shumë nevojë për frymëzim se kur. Zoti Berisha, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, kënaqësia ime. Sot në ditën e përkujtimit fitores mbi nazizmin, na bëri përshtypje kjo shprehje të cilën ju e citoni duke krahasuar Britaninë dhe Shqipërinë si dy fitimtare mbi nazizmin. Kur mos pafsh fitimtar luftrash që të vrasin më shumë se hasmyt? Ç'doni të thoni me këtë shprehje sot në ditën e Evropës? Së pari ju falenderoj për ftesën, e dyta them që kjo është një ditë shumë e shënuar në historinë e njerëzimit. Për fat keq është një ditë që festohet në mënyrë jo festive, ju dhatë kronika shumë bukur se si po festohen sot në Paris, nesër në Moskë, në Berlin e tjerë. Unë kam patur atë nderin dhe fatin që këtë ditë ta festoja në Westminster Abbey në kishën më të madhe anglikane në Londër në 70 vjetorin e kësaj dite, pranë dignitarëve më të mëdhej të Britanisë madhe përfshi dhe madhërinë e saj mbretëreshën Elizabeth. Dhe kur pash arabët e veteranëve të vjetër, të cilët mosha natyrisht i kishte molisur, por në gjoksat e tyre shndrisin dekorata luftët pa fund, nderime të jashtëzakonshme, më kujtu edhe mua nga kronika televizive se si marshuan në sheshin e Tiranës shërimtarët në vitin 1924. Bëra një krahasim, në fakt. Bëra krahasimin që në atë vend të lirisë ku njerëzit ditën e fitores mbi fashizmin shpërthyen dhe dolën rrugët Londrës, ata ndigjuan një fjalim të jashtëzakonshëm të Winston Churchillit, të cilin ju sapo e transmetuat, dhe një ndër fjalët më të vëra të atij momenti ishte ajo thirrje e madhe që Churchill i bëri popullit vetë duke thënë: ju e fituat luftën. Ndërkohë që turma ju përgjigj: jo, jeni ju ai që e fituat luftën. Pra, të dy palët, një lider jashtëzakonshëm që ishte një ndër tre korifejt asaj kohë të luftës kundër nazizmit, e ndante fitoren me popullin e vet dhe populli përsëri ia kthente atij lavdin. Ndërkohë që ajo që kam thënë dhe që ju e cituat është që në qoftë se do të kishë një bilanc të veteranëve dhe të atyre të cilët marshuan në sheshin e Tiranës si fitimtarë të luftës së dytë botërore në Shqipëri, unë kam frikë se asnjëri prej tyre jo vetëm që nuk jeton, sepse natyrisht koha ka bërë vetën, por po thuj se të gjithë kanë përfunduar në plum, kanë përfunduar në ekzekutime, në burgje, në internime, dhe dallimi shumë i madh i asaj që fituan gjithë popujt që luftuan kundër fashizmit dhe dallimi midis nesh shqiptarëve dhe britanikëve është i jashtëzakonshëm, sepse ata nderohen edhe sot dhe familjet dhe fëmijët e tyre, ndërsa një pjesë e madhe e atyre që e bën luftën në Shqipëri në fakt përfundon në plum, në internim, në injorim të plot ose edhe në mizerie jetë. Kjo është ajo. Zoti Berisha, përjetimi juaj personal, por natyrisht edhe veshur me spaletat e diplomatit, po themi sot pas 75 vitesh nga ajo ditë kur Evropa e mundi nazizmin. Si është, a ka Evropa ende një motiv aq të fortë sa dikur që të mbahet e bashkuar, apo mendoni se kanë rënë ato vlera që bën atë si dikur? Po mbasë në atë kohë ajo që i bashkoi evropianët ishte e keqja e madhe që i përjetoi Evropa me nazizmin gjerman dhe fashizmin italian. Kështu që ata kishin një, si më thënë, një motiv për të bashkuar që të mos përsëritej më. Sot ai rrezik nuk ekziston për shkak se shumica e vendeve europiane janë anëtarë të NATO-s, edhe Aleanca e Atlantikut sot garanton një siguri ose një mbrellë mbrojtje, në fakt nga ndonjë sulm i cili mund të ishte ushtarak, nuklear, bërthamor ose diçka tjetër, por siç e shohim momentalisht nuk ka një muroj mbrojtje ndaj një gjaje të cilën ne nuk e shohim dhe që na ka ndryrë brenda të gjithëve. A ka motiv për mëtej? Unë them që ka motiv. Natyrisht që arkitektura e institucioneve evropiane
të gjitha formave, Këshilli i Evropës, Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian dhe plot tjera institucione evropiane janë ato që janë bërë një ruajtës, një mbrojtës i sigurt i paqes në Evropë. Por unë shoh një lloj kështu rënje të interesit të shteteve për që janë edhe më tej anëtarët e Bashkimit Evropian. Shohim që Brexiti tashmë është një fakt i kryer. Rënja ekonomike e vendeve, qofte para pandemisë, por sidomos mas pandemisë, mund të shkaktojë edhe ajo një lloj kërkese për një liberalizim më të madh të mundësive për bërë tregti të lirë pa, si më thën, atë shtrëngimin që jep rregulli strikt i Bashkimit Evropian. Natyrisht që arkitektura evropiane unë mendoj që është ndërtuar mirë. Për mendimin tim sot, zbatimi i kritereve të gjitha atyre vendimeve të mëdha që kanë marrë evropianët është vënë në një pikë pyetje e cila ndoshta mas kësaj pandemie duhet ripar. Lejoni një ndëryrje, solidariteti poetik po e quajmë, që erdi më njëherë pas një lufte, ndoshta ishte edhe një nga shtyllat që ndërtoi Evropën, por nëse kjo Evropë sot do të qëndrojë në këmbë, si mendoni, cili mund të jetë frymëzimi i saj? Po, në base, si shtot populli, çdo e keqe mund të ketë edhe një të mirë. E keqe e pandemisë është shumë e madhe. Ne, dhe më thënë, jemi në në trysninë të mërshme të lajmeve shumë të këqia që vinë nga fusha ekonomisë për shkak të pandemisë. Mas luftës së dytë botërore, Evropa u rrim këmb jo krejt bazuar në këmbët e veta, sepse kishte qytete si Varshava, të cilat ishin shkatruar 90%, Londra ishte bombarduar, Berlini i rrënuar dhe i ndarë në dysh. Por në atë kohë u gjet ishte një fuqi e madhe jashtëzakonshme e cila nuk ishte dëmtuar ai shumë nga lufta ose nuk ishte dëmtuar nga lufta siç ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat dolën me atë që njihet me planin Marshall. Sot kur 35 milion amerikan janë pa punë, kur 14.7% u relatu sonte që janë pa punë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a e ka Amerika atë forcë që të ndërtojë një plan Marshall tjetër për rimkamin e Evropës pas kësaj rënje ekonomike? Këtë në fakt ne nuk e dim. Dim vetëm që 3 trilion dolar të cilat ne nuk imaginojmë do se sa janë, duhet të pompohen mërna ekonomisë amerikane për të majtur ekonominë amerikane gjallë. Por imagino se çfarë dëmesh janë bërë në Itali, në Francë, në Spanjë, përjashtojmë pak Gjermaninë, natyrisht edhe Anglia ka problemet e veta, dhe se si motori ekonomisë perëndimore evropiane për një moment është i fikur dhe kjo është një pyetje shumë e madhe. Kjo mbase mund të jetë ajo e mira në thojza e pandemisë, e cila mund ta motivojë përsëri Evropën që të bashkojë forcat, të ketë një ndërthurje politikash, të ketë një nërim në tregun e gjerë evropian të mallave dhe të fuqisë njerëzore në mënyrë që të dalim nga një grop e madhe të cilin po e përgatit kjo pandemi. Do t'ju marr një koment në një tjetër kontekst disi. Sot Bashkimin Evropian e shohim si një organizëm pa kokë. Nga njëra anë Britania doli për saj, nga anë tjetër ka një frikë për ndikimin rusë, nga një tjetër drejtim kemi debatin për emigrantët e shumë që kërkojnë vendin e tyre në Evropë. Por edhe virusi fundit për cilin ne jemi duke diskutuar, që e mbylli fare praktikisht. Si e shikoni të paktën politikisht të ardhmen e BE-s? Të them të drejtën, leadershipi i Bashkimit Evropian duke dalë nga një grup njerëzësh të cilët deri në ditën kur marrin çelësat e hartë të drejtimit atij konglomerati të madh të fuqishëm janë dalë nga anonimati, japin jo shumë shpresa. Shohim për shembull që zgjedhjet në Britaninë e Madhe, në zgjedhjet e Britanisë së Madhe konkurrojnë disa kandidatë, ja fillojnë 10, 11, të cilët e ndërtojnë atë emrin e vet, japin programet e veta, tregojnë se kush janë, dhe në fund populli e zgjedh atë me votë të lirë. Në Bashkimin Evropian ne nuk shohim se si konkurrohet dhe sa ta mbush mendin ai që del në kryet punëve. Shto pastaj edhe nivelin e komisionerëve. Unë kam qenë vazhdimisht kritik dhe mbetem një kritik i jashtëzakonshëm i komisionerëve të Bashkimit Evropian, sidomos ata që operojnë me Ballkanin Perëndimor. Kam vënë re që ata njerëz një pjesë e tyre
nuk duhet të ishin as diplomat të një shteti si Shqipëria, as titullar të një ambasadë shqiptare, dhe jo më pas e të vinë dhe të vendosin për vetë fatet e Shqipërisë. Njerëz të cilët vinë nga anonimati dhe ikin në anonimat. Njerëz të cilët vinë dhe i nënshtrohen një lloj joshje të luksit që afrohet këtu, duke mos raportuar të vërtetën që ekziston në Shqipëri. Ne kemi u përmend para folse ime përmendi entuziazmin për atë që është bërë në Zagreb dhe për mundësinë e hapjes negociatave, Por si mund të hapen negociatat dhe të hyet në Bashkimin Evropian një vend i cili nuk ka institucione të drejtësisë? Kur në historinë e njerëzimit ka patur demokraci pa drejtësi? Janë me mija dosje të cilat i presin njerëzit me frikë në zemër se çfarë do të bëjë gjykata me ta dhe kur ata do të shkojnë në një vendim përfundimtar. Sipas ju, zoti Berisha, pra vlerat të cilat përcjellim ne për momentin, pra nuk na japin atë antarësimin e kaq shumë pritur në Bashkimin Evropian. Për mua është një betejë e cili ka dy humbës. Humbësi i parë jemi ne, sepse jemi mësuar me përgdhëlit e disa njerëzve inkompetent që vinë nga Bashkimi Evropian, dhe humbësi i dytë është Bashkimi Evropian që e lën Ballkanin Perëndimor në gjendjen që e ka katandisur. Ne nuk jemi në të gjendje që jemi sot, thjesht sepse ne shqiptarët jemi njerëz që nuk e duam demokracinë, nuk e duam drejtësinë. Ne jemi njerëz që qeverisemi nga njerëz të cilët kanë joshjen për të patur shumë pushtet dhe nga Bashkimi Evropian i cili, ndërkohë që duhet të qëndrojë kundër këtyre njerëzve, këtyre praktikave, këtyre politikave, dhe t'ju thotë ndal, përpara se sa ti vendos 15 kushte në momentin kur ne mendojmë se kemi arritur në fundin e maratonës. Kjo pra është një betejë e cila ka dy humës në dy krah, nuk ka dy fitimtar. Nuk mund të jemi ne antarë të Bashkimit Evropian në qoftë se performojmë me këto standarde që kemi sot. Në qoftë se pandemia vërtet na mylli brenda për shkak të rrezikut të jetëve njerëzore, ajo që na imponohet ne, një lloj diktature tjetër, është edhe më e keqe se sa pandemia. Unë kam një vërejtje edhe për televizionin tuaj dhe për të gjithë mediat shqiptare sot. Është bërë një protestë e madhe në sheshin Skënderbeg, të cilën ka transmetuar vetëm i televizion në Shqipëri. Çka do thotë që media, ajo që duhet ishte shtylla e informacionit të drejtë për drejtë të njerëzve në një shoqëri demokratike, është e kapur, sepse nuk guxon të transmetoj rrahjet që u bën rinisë shqiptare dje në sheshin Skënderbeg, të cilët edhe në qoftë se e kanë me të padrejtë, bërën një akt demokratik. Mbi ta u përdorëdhun, u arrestun, u çun polici. Pra, Bashkimi Evropian, meqense jemi sot në këtë ditë kur bota e kujton me nderim të madh për shkak të miliona e miliona njerëzve që humbin jetën atëherë, duhet jetë jo një mësues i dobët të cilët t'jep një notë me hatër, por në fund vitit ti nuk merr provimin, por duhet jetë një mësues i ashpër që të mëson çdo ditë se si ti bësh detyrat bukur dhe thuash në fund vitit nuk i bërë detyra. Zoti Berisha, ju përmendet një histori mjaft interesante, pra një zhvillim, një komunikim midis Churchillit dhe popullit, njerëzve, një komunikim të tij. Ai u tha, kjo është fitoria juaj, por ata ju përgjigjen, jo, kjo është fitoria jote. A duhet të lexojmë këtë si një kult individit filluar që prej këtij momenti, pra, sepse ne kemi vuajtur pikërisht në kurrizin ton këtë për 40 vjet. Madje edhe sot rreziku që i kanoset shumë vendeve sipas raportit Freedom House ishte pikërisht forcimi i shumë liderëve me tendencë drejt diktaturave të reja. Keni një koment për këtë? Po, kam koment. Populli britanik nderoi Churchillin për strategjinë që ai ndoqi për shërimin nga nazizmi dhe për rritjen e Britanisë madhe dhe për shërimin e Evropës. Britania më dhe ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në fitoren kundër nazizmit. Unë mund përmend edhe një fakt shumë interesant historik që është ndërtimi i asaj që quhet ushtria fshehtë e Churchillit me 9000 agjentë të tij personal, ndërta edhe 53 që vdiqën në territorin shqiptar dhe ne ja u zhdukëm kocka deri në vitin 2012. Por në fakt ajo që është kryesisht në të kundërt me pyetjen tuaj për ngritjen e kultit individit të Churchillit e dikush është,
Humbja e Churchillit në zgjedhjet e para filmas luftës, çka do thotë që populli anglez e donte Churchillin shumë përfitoren e luftës, por nuk e shifte si një kryeministër i cili do ta ndërtonte Britaninë e Madhe. Ndërsa ne, atë që u quajt si fitimtar i vetëm i Tarasi i mshefti i maleve të skaparit ose ku mshife ai, e bërëm njëri i cilin e mushi dhe malet me emrin e ti duke pre pyet dhe duke vendos dhe inicialet e emrave ti derisa a i nërë jetë. Dhe a i duke qenë se nërtoj një kult të të mërshëm individi, shkatroj edhe gjithë pas luftetarët e vetë. Dhe për fatë të keqë, në fund të shkrimit në sot kam thanë që e pas kam bërë luftën të ratartë, apo e kanë bërë djemë të nanave shqiptarë, të cilët me idealizmin e tyre, dollën në mal, atë pushme dhe gjallë që i thoshin atërë, e përdori kundër nazizmit dhe dollën triumfator. Triumfator për të qenë pasaj viktima. Zoti Mal Berisha, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit juve, ishte kënaqësi.